Kryeministri i Kosovës Albin Kurti të martën nga takuar presidentin e Agjencisë Industrisë së Mbrojtjes së Republikës së Turqisë, Halu Gurgun, në komunikat për media në lëshuar nga zyra e kryeministrit bëhet ditur se gjatë takimit Kurti ka potencuar se Kosova do të vazhdojë blerjen e pajisjeve ushtarake nga Turqia, e cila në vlerësimin e tij është një prej partnerëve kryesor të Kosovës. Në takim gjithashtu diskutua rreth mundësive të bashkëpunimit në zhvillimin e industrisë së mbrojtjes, përgatitësisht edhe të prodhimit të municionit dhe për kushte që vendi ynë ofron për investitor potencial nga Turqia, thekson komunikata. Takimi në fjalë ka njoftuar dhe vetë Gurgu nëpërmjet një postimi në platformën sociale X, e informova për aftësitë e industrisë së mbrojtjes së Turqisë, pa të mundësinë të bisedonim dhe rreth çështjes aktuale, shkroi shkurtimisht ai. Në takim Kurti ka qenë shoqëruar nga ministri i mbrojtjes Ejub Maqedonsi, ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë, Jonathan Hargersev, ka njoftuar për takimin që ai të martën ka pasur me kryeministin e Kosovës, Albin Kurti. Ndryshe nga i pari qeverisë diplomati britanik theksojnë se në takim është diskutuar posaçërisht për shqetësimin e përbashkët të Mbretërisë së Bashkuar dhe partnerëve të tjerë ndërkombëtar për veprimet e fundit të qeverisë në veri të Kosovës. Ndërkaq Kurti në komunikatin e lëshuar nga zyra e kryeministrit u mjaftua të njoftojë se gjatë takimit ishte diskutuar për zhvillimet e fundit në vend, pa specifikuar fare shqetësimin e ndërkombëtarëve.